Përshëndetje DM Redline to a mirë se vini DM Element episode OK DM sot jeni në ky prap DM Element video që shpëshini këtu jenë edhe Pekado jenë atë lutë Battlegrounds dy veta këtu DM që po ashtu jam edhe me Blue Lightning ma shpet kam me marrë një arm që njoni ku është që kam marrë pisa o po më gjun put jem e nokëm put jem qaj po në ashtite po na e nokëm ok ka dhe një du na mu rujt sepse halla ka edhe një ka me marrë vësësën ka në njërë ok po më duke se shkoj poshtë tu mrena është poshtë edhe Blue Lightning o mrena ok këtë kena këtu një helmet edhe një armor ok kena me shku poshtë që është një që Blue Lightning ko ka nalt ok një helmet, dyshe, UMP poshtë edhe M16 miro. Kush me lufton? Tjem, ma vran blun. Mos ma vran blun tjem. Kush? Qështë këtu është? Put jem. Ma vran blun tjem. Po nëjse tjem, kam me vazhdu edhe pa blun tjem. Edhe pse ma mytin. Ah, tjem, po nëjse, kena me vazhdu. Okej, tu në mu heal pak. Besëseve që ta dy ishin. Nuk jo kom identim. Nashta këta dy kanë kom. Nuk për djetë nëjse. Ok, që ka kena këtur, kena një qënd level 2 ish njëre dot. Mirë është puna. Ok, këtu për më duke që lash një kalash tim. Nuk e kom den idenim ku e lash një kalashin. Ok, ka me hedh vësësën tim. Edhe ka me marrë kalashin. Që këtu edhe një holograf. Që ka me edhe vësësën, ka me marrë kalashin të që pashpares. Mirë është tash. Ma mirë është tash. Shtash kom lutë matë mirë. Ok, djem. Kera mu këtyr pas pak djem, ka me nalë tash, si gjithë mod djem. Edhe kera mu taku pas pak djem, ka me nëth nëjset. Po ashtu edhe po më duke të në zonë, po në djena në zonë, shqe mirë. Ok, djem, që kënë rikëthy prapë. Jena këthy këtu jena të shu të këzomëra për momentin shpishin një me kërë djem edhe jena të shku për të këzona djem edhe shpesem se mos më shtidi ku shtash që jem të shku dhe tash që e këtu një bagi se kam e shku afrë ka këto shpijet nga la bendita djem që e këto përbal që i kam edhe pas taj qyri. Oh, një minibus, tjem një minibus, nale. Am pan? Jo s'm kam pa, tjem dy vet kam ju shku, tjem. Kushka në ta është besë se kam e ik lark. Qeku jon. Ok, ana përshkojnë. Ok, kam ju shku, tjem. Huti, kush përshtim prej es, tjem, drejt me... Ok, ku shku në këta dy. Qet jem, qat jem, alt jem dy vet. Qat ta poshtin. Hu, tjem. Këta dy, ko kan dal. Ko kan dal për ato dy nalt jem. Ok, kam e bojnë një montaj jem. Kam e hedh një bomb jem. Ok, shkem pak ma afer, mos se bëhe fail. Qet jem, po ushtu në atim vet jem alt. Qeku jem të dy. Kam e plas jem me gjithë mini boss. Ose të dy veç. Hali jem. Hu. Edhe një. Edhe një. Mos djem, mis. Hajde. Djem i kena myt. I kena myt të dyt djem. Puh, i kena myt djem. Të dyt. Me bump. Një montaj i for djem. Ok, qërë lut i kanë. First aid kësi se nesh më regu kësë së është militare, oh një vest resh si une oh tjem pas kanë karabiner ka me marrë karabinerin pen kam, kjo tjetë shka ka dim 4x bullet loops, miro shka po më duhet tjetër pen jo
Unë i medkit të jem këtu pas ka posht. Kam e marrë medkit. Të jem 3 medkit, atë jem pu, qarlutit, te për të mirë kam dhjem. Ok, duna me shku në zonë tash. Kam me shku në zonë dhjem këshu. Tu hec, sepse mos të mëngojnë që ato dy atë nalë që ishin. Ose digush tjetër. Se mundet me pas. Okej, po luftojnë. I gjoj të luftudje. Me karabinera luftojnë. Okej, pas ka loot edhe qëto, ka me ik, s'ka me loot hiq. Ka me shku në labendita ku është mrena në zonë. E mos këtë, jo. Okej, hala po shtin me karabinera, dhem që shpengoni. Tu në mnashta ka. Duna më rrit. Ok, kam më vrapu më shpejt. Që atë e nalë djem njoni, për nuk kam e ishti, nuk kam e ishti djem. Shka duna me bo unë, duna veç me hy mrena në shpi. Sëpse në ashtë asashtë edhe vet. Që atë e nalë që ishte nga seja djem. Nuk e dija e pat, po unë e pash. Okej, du në më rrët, mos ketë në njok ne. Okej, zbësoj se ka. Sepse ka do kampera dhem që rrinë për shpi. Okej, du në më rrët prap dhem. Këtu, jo. Ka do kampera dhem që rrinë për shpia. A dhe zdalin hiq. Okej, du, tu jam rrëna zonë dhem. Të përmirë zona. Më karonë. Për momentin. Po kena me shku të zona 2. Ok, djem, qish pëshini zona 2 është prap afer. Prap të kjo shpidjem. Do me thunë unë prap kam e nejt të kjo shpidjem. Ok. Kam e nejt prap të kjo shpia. Ok, mos ke në njok ne. Jo, s'ka. Për në me nejt tu djem, derisa të vije zona tjetër. Kështë që gjithë shka është në regull djem. Po, shihemi pas pak. Ok, dhem, që shpishini, jena njës për të këzona, së s'na ka zonë, që shpishini pash 2 vetë këtu, kam ju shti. Ok, mis. Ok, s'ka me shti mo, s'ka me rëziku mo, sepse jam i sigur që edhe nga kjo ana ka njerës, që shpishini po shtin nga kjo ana. Pu, dhem, edhe dhem dhe gjallë. Duna më rrit tash, e këto shpit, mos këtë, jo, se si zen zona, nejse. Ska met edhe shumë, ka me shku djem rrethe për qerkë zonës edhe ka me hy fund djem. Sëpse qështu e kom afer. Okej, që e po afrohemi avash avash. Kedu në më rritë këne mos këtë në njo. Jo, që djem. Okej, zuna me nga pa. Ka me bo headshot. Pu, djem qar miss shot. Pu, djem apë e pat momentin e fundit. Levizi, se mos levizi të djem. Headshot. Pu, djem qfar missi. Na shpëtoj djem. Këta shaj e din se ka kjo në ka njerës. Pu, që edhe zonë o dishu, avash, avash. Pu, djem bora një gabim. Me thonë drejten du është ta mishë me njëherë. Sësa ma mirë me M416 sa. Në regu, ta është du në me shku ka zona. Ok, du në më rrytë nga kjo anë. Ku ishte aj. Që po shtim djem. Kjo unë ka me vrapu. Ka me vrapu, këtë një naltë nashta është aj. Po unë prap ka me vrapu. Mos në dalë. Pu, që. Pu, djem e noka. Pu, djem paska edhe shok. Mos djem. Që. Pu, djem u myti. Që djem që shu ka myti, shikni njerë. As nuk e disha djem që ashtu.
Okay dem, shpresoj që ka pëlqyer kjo episod. Miqtë afër fitores jam, po ja vleti me pas sepse kena bë do killa të për të forta me bomba tim. Me bombe kena milionin. Po nëse jam, kena më kthyer në episodin tjetër, për shtoj episod 200 like edhe shumë mirë tjetër. Paqe.